Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët. Jemi live me Pagjurën këtu në Report TV, ku mes ditën e sotme do të jemi në kërkim të dy nënave. Dy nëna që kanë humbur kontaktet, kanë dalë nga banesa e tyre dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur pikërisht me fatin e tyre. Do ta nisim me Esma Xhelon, dashur miq, 25 vjeçare, e cila është larguar dhe ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 27 maj. Ndërkohë që në pjesën e dytë, regjia na ndihmoi me foton e Esmës, 25 vjeçaria, nëna e dy fëmijëve që ka humbur kontaktet pikërisht me bashkëshortin dhe familjarët e saj. Prej datës 27 maj nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Esma Xhelos, ku bashkëshorti i saj ndodhet me mua në studio dhe menjëherë do na japi detaje dhe do bëj denoncimi live për humbjen e nënës së dy fëmijëve. Mario Xhelo ndodhet me mua, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Mario, prej datës 27 maj nuk ka asnjë informacion se çfarë ka ndodhur pikërisht me nënën e dy fëmijëve. Që, më than, kam pas një proces divorci, nuk e di, keni pa letrat apo jo? Po, pa tjetër. Ka kërkuar vazhdimisht që të bashkohesh, si pas të dhenave kësa që adjo që ka pas dhe familjen kundra, për të bashkuar. Jemi bashkuar në gjyqë, si që thonë letrat. Do ma tërgosh gjithë historinë. Po. Ty të ka ikur gruaja nga shtëpia, ke ardhu në studio për ta kërkuar? Jo, jo, unë kam ardhu në studio për të denoncuar. Humbjen e saj? Jo, humbjen e saj. Po? Për të denoncuar, do më thamë, punojësit e policisë. Por si çfarë ka ndodhur me historinë? Sepse janë bashkuar në datën 19 maj, po? Me gjukat, në datën 20, do më thamë, kam ardhur sepse punon dhe këtu në Astirë, në Tiranë, me një supermarket, kam ardhur e kam marrë këtu. Mario, do më tërgosh pas pak, do të bëj pyetje, do më tërgosh gjithë historinë e Esma Xhelos, nërkohë më thej jam në proces divorci, jeni divorcuar? Isha, unë byllë gjyqi. Jeni divorcuar? Jo. Nuk jeni divorcuar, pra ju figuroni ende të martuar. Vajzat janë kërkim të nënës? E kërkojnë nënën e tyre dy vajzat e vogla, 7 dhe 4 vjeç? E madhja jo, kurse e vogla kur e kam marrë, sepse e mori me vete kjo. Po, i kërkojnë vajzat? Kurse e vogla, dhe më thënë, e kërkojnë një javë dhe me tremesh në ata në gjumë. E qartë. Ajo është e humbur, ti nuk di vendodhin e saj, se ku ndodhet? Ku ndodhet Esma? Në Astirë. Në Astirë. Flas dhe tash. Ke folur dhe mato? Po, ja dhe tash i para 5 minutës. E ke numrin e saj telefonit? E kam dhe numrin. Po mirë, do më tërgosh historinë dhe unë uroj dhe shpresoj që Esma Xhelo, kjo 22 vjeçare, të na ndjekë në ditën e sotme, është 28 vjeç. 25 vjeç. Po, 25 vjeçaria Esma Xhelo, nëse është duke na ndjekur, mund të lidhet direkt me studion e Mësonit Pagjurën, pasi bashkëshorti i saj ndodhet me mua në studio, do të bëj një denoncim, do rrëfej edhe historinë e familjes së tij se si u shkatërrua familja dhe çfarë ndodhi pikërisht mes çiftit Mario dhe Esma Xhelo. Ko, me zidën e sot me dashumish, ne do të flasim për Veziko Bojko, një 22 vjeçare nga Vlora, një tjetër nën e cila është larguar nga banesa e saj në datën 17 mars të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur. Kjo është Veziko Bojko, kanë mbritur informacione që do mundohemi me zidën e sot me ti verifikojmë në këtë transmetim live, por do lidhemi pa dyshim live dhe me qytetin e Vlorës, ku na pret djali dhe ku na ata e Veziko Bojko. Por e startoi emisionin me 25 vjeçaren Esma Xhelo. Kush është Esma Xhelo? Si u largua nga banesa dhe humbi kontaktet me dy vajzat e saj, ku e vogla e kërkon nënën, ndjekim material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e bashkëshortit të saj dhe për të mësuar dhe arsyet pse i ka ardhur në këtë studio televizive. Zhduket nga Berati më 27 maj Esma Xhelo, nën e dy vajzave të mitura, dyshohet se u largua me një tërin nga Elbasani dhe sot mbahet peng po nga ai. Pas konflikteve të vazhdueshme me bashkëshortin e saj, Mario, 25 vjeçarja doli nga shtëpia dhe ka humbur çdo kontakt me fëmijët dhe familjen e saj. Esma Xhelo ishte njohur në vitin 2016 me babain e vajzave dhe pas afro 7 viteve vendosi t'i japi fund gjithçkaje. Largimet e vazhdueshme nga banesa, mos kujdesja ndaj vajzave dhe burrit, solli përçarje në çift derisa kjo e fundit e denoncoi dhe për dhunë. Nëna u pajis me urdhër mbrojtje, ndërsa Mario qëndroi disa orë në polici. Gjatë kohës që baba ishte nën praninë e uniformave blu, ajo përfitoi nga rasti duke u larguar në drejtim të baditur me njërën nga vajzat, ndërsa vajzën e madhe e la të vetme në shtëpi, ku pasi baba i kthehet e gjendet tmerruar dhe të friksuar. Ishte e bia ajo që i tregoi gjithçka, pasi kishte zbuluar tradhtinë e nënës si dhe fotot e personit që ishte larguar. Pas disa ditëve, konkretisht më 27 maj, e reja telefonon duke qarë Marion dhe i kërkon të marrë edhe vajzën e tyre të vogël, pasi nuk e mban të dot, por Esma nuk i dha asnjë shpjegim se ku ndodhej, me kë kishte ikur dhe pse vendosi të braktiste vajzat e vogla. Prej asaj mbrëmje maj,
askush nuk e pa më, dhe sot Mario me dy fëmijët nuk kanë asnjë informacion për vendodhjen e saj. Ky i fundit dyshon se Esma mbahet me forcë dhe pa dëshirën e saj, pasi shpesh i vijnë mesazhe ku ajo i kërkon ndihmë dhe të denoncojë në polici. Nga ky material, do të shpjegoj ta mendesh. Do ma shpjegosh gjithë histori, po nga ky material, ajo të ka kërkuar ndihmë që ti të denoncosh në polici. Edhe tash më thot, ik në polici, thot, që të më tharrasin që të vinë te familja. Ti mendon se ajo mbahet peng? Tash se mad nga familjarët, se mad nga ata, unë nuk e di. Por çfarë ka ndodhur? Unë dua të di historinë e jetës. Unë me këtë jam njohur në Facebook. Nëpërmjet rrjeteve sociale. Në rrjetet sociale. Para sa viteve? Bëj atë fjalë në 2016, ka lindur vajzën e madhe kjo. Dhe më thani që në 2015 jam lidhur me këtë. 2015. Po. Pas keni goxha vite bashkë. Goxha. Po. Edhe Esma është nga zona e Mallakastrës. Po. Un kam qenë njëri i lidhur domethënë me një vajzë aty afër. Ajo ndoqi shkollën, nuk i patëm, domethënë, nuk përputhshim. E qartë. Ajo punë vetëm punë time, asnjë lloj konflikti. Me atë. Pastaj jam lidhur me këtë ja. Ka ardhi aty ka pyetur. Nëpërmjet rrjeteve sociale, po, më the, po, e njohur me po, nënën e dy vajzave. Po, me këtë. Dhe pastaj ka ardhi aty ka pyetur sepse e ka dërguar kjo, nuk më ka shar njëri. Po thjesht ai që kam qenë njëherë djoja e fijuar, nuk kisha dakord ti aty. Prindrit nuk kanë qenë dakord po, të Esmës që po, vetëm që ju të martoheshit për shkak të një lidhje që ke pasur tim përpara. Po, normal. Po. Edhe kjo më ka kërkuar që hajde më merr. Do mbi kështu. Kam vajtur e kam marr. E ke rëmbyer leta. Po, e kam rëmbyer. Pastaj mas 3-4 ditësh ka ardhur jati me gjithë vëllezrit e vet, kanë ngrënë një drekë të mirë. Edhe kemi bërë hyrjet, buferat e ditha. Tamam. E zyrtarizuat. E zyrtarizuat. Normal. Es kemi pas asnjë shqetësime kështu. Sa vjeç në atë kohë ka qenë? Që ishte 17 vjeç kur e kam marrun. 18 është bërë nëna ajo. Kur e kam marrun. 17 vjeç. Po. Kur ti e ke marrë, e ke sjellën se në shtëpi. Po, po. Po familja juaj ka qenë dakord? Dakord. Po normale, unë në shtëpi e pura, në familje, nuk e ma jam vete. Jo, jo, e qartë, pyta, po. Me qëshë familjarët e saj nuk ishin dakord, pyta dhe për familjarët e tua, ka ran, qënë ata edhe ata dakord. Dakord, i kemi pasu të gjitha mardhenjet, mirë, nuk i kemi pasu mardhenjet. E qartë, me familjarë, 17 vjeç ajo u bënuse. Po, edhe kemi bërë bufet gjitha, pastaj masi u bërë nën, në 2018 në qo, na kështë bërë një lidhje në përmjet rritet e sociale me një djallë. Dy vite pas martesës. Dy vite pas martesës. Po? Mos gaboj që është Edison Kashari, sepse është ndaluar nga policia i kur e ka marrë këtë. Kam dhënë dhe targë dhe të gjitha, kur ata denoncimin mua nuk ma japin akoma të policisë. Edhe njerë që ta kuptojmë qartë, Mario, pas po. Dy viteve martese, ti zbulon të rathin e gruas. Po, po. Dhe kishë si një jetë... Thjesht fliste, thjesht fliste që. Fliste, në përmjet Facebookut. Në përmjet Facebookut. Dhe në atë kohë ju ishit bërë prindër të po, po, prindër. Që si një jetë vajzën e madhe. Po, vajzën e madhe. Si arritit ta zbuloj, apo iku vetë Esma? Jo, e kapa njëherë në Facebook. Kape mesazhet. Po, mesazhet. Dhe çfar lexove ti konkretisht në ato mesazhe? Që flisnin me njëri tjetrin, e kupton? Dhe i bënë ato biseda duke shqarë që po, kishte nisur një raport. Po, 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 me atë. Po. Po takime s'kishte me atë, që thjesht vetëm fliste. Po. Në po, momentin që ja komunikove dhe ja kapet celularin, po, çfarë të thaje? S'ma e pranoi? Thjesht, po e pranoi atë që shesht, s'kishte çfarë thoshte me. Po mbajtë tha më mba, po s'mbajtë çon te babai. Kjo ka qenë përgjigje që të tha. Po, kjo ka qenë përgjigje. Ti çfarë vendose në atë kohë? I thash, po e bëre me, do ta bësh me, qoftë ti vendos për ta bërë, më mirë çoj te babaiu. Nuk kam se të majon dy pengë këtu. E qartë. Ka thënë që nuk e bëjmë. Ti e fale, le të themi. Po normal që e fala. Natri fëmis. Iki në kurbet, kur kthe. Sa vjeç ishte goca në atë kohë? Goca ishte diku te 1 vjeç e gjys. 1 vjeç e gjys. Po ngri jesh në kamp, po jashtë në kamp. Dhe në momentin që ajo e pranoi dhe ta ka thënë vetë që o më mbaj o më çote babai, po, po. Ti e fale për të vazhduar jetesën bashkë. Për të vazhduar jetesën. Si kanë qenë marrëdhëniet mes teje pa kaluar kur ti shkove në emigracion? Marrëdhëniet mes teje dhe pikërisht Esmës. Nuk i kemi pasur të keqe, të mira kemi pasur marrëdhëniet. Kur themi të mira, çfarë duhet të kuptojmë? Sepse që në vitin e dytë të martesës ajo kërkoi një tjetër partner. Ajo e gjeti në atë Facebookut atë. Mirë, pa rëndësi ka rruga, mënyra se si e ka gjetur, por kërkoi për një tjetër partner. Pra kur themi kemi pasur marrëdhënie të mira, marrëdhëniet në shtëpi nuk i ka pasur keq. Flas gjithë mes teje dhe Esmës. Po, as me mua. Nuk ka se i ka pasur të keqe. Ju keni jetuar më vete apo me familjarët e tu? Me familje. Me familje. Vetëm dy plejt kam shtëpi, nuk kam as motra as vlla, janë tërë veç. Motrat jetojnë jashtë, se jetojnë fare në Shqipëri. Kur vinë njërë në 2 vjetë apo njërë në 3 vjetë, si pas kushteve. Po marrëdhëniet me vjerën dhe vjerin, si ka pasur Esma? Ata janë të smurë dhe nuk kanë... O, në vika keq. E, që ti kërkojnë llogari i kësajta. Qo i bënë, qo qa gatun dhe qa i do në qefi, dhe nuk ishte munges të kjo pjesë, fare.
pasi tje e kape, le themi, atë mesaj, ja fale, vendosë të ike jashtë Shqipëris. Ika jashtë shtetit. Kur janë këthyr, nuk ka zgjatur as 2 javë. Sa qëndrove? 3 muaj. 3 muaj. Nuk ka zgjatur as 2 javë, ka ardhur po ky person prap, kisha vazhduar prap bisedat me këtë person që. Ka ardhur po ky person prap e ka rrëmbyr. Marr targën, një kushëriri. Si e ka rrëmbyr? Se tani është pak e çuditshme le të themi, sepse po, ajo është e madhe. La fëmin kjo. Po ka ikur me dëshirën e saj, ose ai e ka rrëmbyer? Po, me dëshirën e saj. Pra, ti kur vjen nga Greqia nuk e gjen në shtëpi? Jo, jo, në shtëpi e gjeta. 2 javë i ardhur unë nga Greqia, që la fëmin dhe ikën me atë. E kuptam, braktis fëmin jo, edhe ikën me atë. Nuk kthehet në shtëpi. Marr targën një kushëri, më merr në moment në telefon. Un kam telefonuar një punës policie që e kisha njëri un tim. Ai e dha më një herë informacionin në komisariat. Edhe këta u ndaluan, më zvatja as gjysmor ajo. Ikje kësajta. Ti ku isha në atë momente kur un isha në lokal, sa kisha dal. Kishe vajtur për të pirë një kafe. Për të pirë një kafe dhe thjesht domino lozdim, mos bëjmë asgjë. E qartë, ndërkohë që Esma ka lënë vajzën vetëm në shtëpi. Po, e la te plekt atë ajo. Po, tek vjerri dhe vjerrat e prindit e tu dhe del nga shtëpia dhe poshtë shtëpisë priste një makinë. Doli nga shtëpia, edhe ai e prista, ai erdhi se ta kishin kontaktuar në telefon, e kupton? E qartë. Ai erdhi e mori dhe iku. Dhe mi po e pa një kushuri. Që ajo hipi në një makinë dhe ishte për disa foto. Po, foto nuk i kishte bërë me atë. Por i mori targën. I mori vetëm targën. Por ndërkohë që policia i ndaloi, çfarë ndodhi? I ndaloi dhe kjoja vati para me në policë, sepse unë kisha vajzën dhe vajza ishte zgjuar. Prita sa e vura në gjumë, sepse nuk rrinte vajza e madhe pa që janë një prindër, sidomos pa mua kjo e madhe ja nuk ka shanse të rri. Edhe vogla po ashtu është. Edhe e vura në gjumë dhe pastaj kanë vajtur ka bërë denoncimin. Kjo kishte folur ti për denoncim për çfarë? Që braktisi fëmijën dhe ikën. Për braktisje, pra, denoncove nënën e fëmijëve. Po, me targë makine me të gjitha. Atij. Ja. Janë është denoncuar domosdoshmë. E qartë. Tash Esma erdhi në polici, u paraqit në polici. U paraqit se ndaloi policia, u paraqit para me që se ndaloi policia. Po, çfarë kishte deklaruar në polici? Do të çfarë mësua aty? Nuk e di më rreth, më bën, nuk e di çka kishte deklaruar aty. Pra ju ka denoncuar edhe juve për dhun. Po, për dhun, na kishte denoncuar. Ka ekzistuar dhun në familje? Jo. E para. Ku flasim për dhun, nuk e kemi fjalën vetëm për atë fizike, flasim edhe për dhunën psikologjike. Ndoshta në momente të caktuar që mund të kesh qesh i nxehur, i irrituar, mund ta kesh ofenduar. Tashi për të folur i kanë folur, për ta mësuar. Jo për ta poshtruar apo për ta rrallur. Normale i kanë folur për ta mësuar. Në atri fëmijëve edhe e kanë mbajtur në shtëpi. Nuk ka se i kanë vënë shqelbin. Tashti çfarë ndodhi atë ditë të polici? Hiç, dash nuk e takova, dash versionin tim. Shkruajta emrin mi, emër, firmosa dhe ika. Më ka thënë punëse policisë do ta marrësh në shtëpi, jo, i thëkam, nuk e marr. Se si kam asnjë faj. E kupton? Ajo vajti në shtëpi vet, sepse atë vajte nëna dhe babai. Vajte nëna dhe babai, sepse e çoi policia, nuk kishte ku vinte më. Ti mbajte gocën. Mbajta gocën. Çka qenë vogël në atë kohë dhe ajo Esma shkoi te nëna dhe babai. Po, shkoi atje dhe vetë hap gjyq, nuk e vonon shumë që davanja 10 ditë vetë hap gjyq, se s'kishim kontakte fare. Unë me këtë. Pastaj se kishte gjyshin gjallë, se kjo ka emrin e gjyshes. Gjysha mua më donte shumë. Natri gjyshes pastaj ja fala, se më merrte kontaktonja. Ja fala, nuk vajtëm fare gjyqe, mjullim gjyqin pa vajtur. I tha ma pra, edhe pse ti vendose në fillim që të ndaheshe dhe ti qëndrove me vajzë dhe aju ku të prindër saj, po më tërgonë se gjyqja e Esmës të shlutur. Jo më shlutur, më ka them be për atën e fëmive, nuk mund t'i them më shlutur. Po, nuk mund t'i them. Që të bashkohesh i të bashk. Po. Vendose ta falje për herë të dytë. E fala atë, aty. E mora, hecëm mirë, rregullisht. Kur themi ecëm mirë, u bë dhe vajza e dytë. A, erdhi në jetë dhe vajza e dytë. Erdhi në jetë dhe vajza e dytë. Ikja unë gjatë beharit, do më thënë ikja jashtë jetit. E kishe frikën kur ikje jashtë? E kisha. Që? Nuk i kisha besim. Ti ishte thyer besimi të kesma? Po, ishte thyer. Dhe këte tani që e ka zbuluar... Por në momentin, Mario, kur ti e more nga shtëpia e babajt, po, në shpije, dhe e fale dhe e sole në shtëpi, po, të vazhdoni të jetesën bashk. Po, në shtëpi. Sepse në jetë erdhi dhe vajza e dytë dhe u bë prindër të dy fëmijëve. Po, ta marr për herë të parë që e mora atë babai, domethënë vetëm vajza e parë ishte. E qartë, flas për po, flas kur erdhi në shtëpi dhe u bë prindër edhe të dy fëmijëve. U bën për herë dytë. Ndërkohë me Esmën ke diskutuar. E ke pyetur që apo nuk ja kujtove më? Nuk ja kujtova më atë. I the të kanë falur dhe nuk ja kujtove më. Nuk ja kujtova më atë. Tashti këta të dytin e zbuloi vajza. Sepse
Kishe dit linje vllaj bande 20 vjeç këtu në Tiranë, se ka një motër dhe një vllaj që jeton këtu në Astir. Dhe punojnë. Kishe dit linje bande 20 vjeç. Vendosëm vet ata si familje do ta bëjmë Tiranë. E nisa me gjithë dy vajzat. Pa, e kam prur në datën ka qenë data diku 5-6 që kemi prur. Jo më përpara ka qenë, por ka qenë ditë e prende që kam nisur se vajza isha në shkollë klasë parë. Flasim për muajin në... Tash në 2022. Vjet, viti që lan pas. Po. Ti je sjell drejt Tiranës për të festuar pikërisht familja këtë fest. Familja këtë fest. Nëna niset, Esma niset me dy vajzat. Me gjithë dy vajzat. Ktu ka bërë takimin ajo. Unë kam dhe foton dhe tëra, me datë me të gjitha. Ka bërë takimin me këtë person, Albert Tashin. Është i njëjti person që në fillim apo ka qenë? Jo, tjetër gjë. Një tjetër person. Është tjetër person. Pra, një tjetër person që ajo kishte njohur në jetën e saj. Po. Edhe ka bërë takimin me këtë. I ka bërë vet ato sapo si kanë bërë, unë nuk e di. Ka ardhur në shtëpi ditën e premte, ka ikur të premten, vjen të premten javës tjetër. Po. Biles edhe mësuese vajzës e ka kërkuar dhe i ka folur që pse s'vjen bie vajzën në shkollë, se vajza është me 10, është gjuna. Ajo vajza është me 10. Dhe pse s'vjen, jo kam ca probleme familjare, unë nuk di asnjë gjë. Dërkohë nëna ishte në Tiranë. Po. Kam ca probleme familjare, më bie më merr mësuese në telefon që thotë më ka thënë kështu, ç'ka probleme, ç'ka s'di gjë, ç'ka probleme. Ju ishit në Berat në atë kohë? Në Berat, ç'o ishte këtu? Por ti e dije që vajza nuk ishte në shkollë për një javë. Po e dija unë se që ishte të parë. Jo do presim dhe sot, jo bie shi, jo bie kështu me zyrtë justifikime. Qo priste që të vinte këtu ta takonte. Prandaj qëndronte në Tiranë. Prandaj, po? Se kam dhe foton me datë tëra. Edhe takoj me këtë, i bën sapet se si i bëri qo. Vjen ditën e premte në shtëpi, ka qenë data 9, më duket. Datën 10, 11, ç'duket. Qëndron vetëm një natë. Po vetëm një natë ka qenë në shtëpi. Edhe ç'duket. Kjo, e sajta her ishte kjo, më që largohej? Që iku, që ishe ere tretë që largohej. Ere tretë? Ere tretë, se njëherë iku dhe u këthyti prapë, po brana orës. Jo do vijan policia, do vijan pëtur, po për qa ike, unë s'parë vetë, për qa ike nga shpia, qa ke? Si bie që si edhe mirë, se kështu i bie. Për qa ike, ke nevoj për psikolog, ka të qoj. Ke edhe mesajat ato që më ka pru, se ja kam shkrujtë, të kam në i faj. Jo, s'm ke asin faj, thot. I ke edhe aty gjitha. Por, gjatëkohës që keni jetuar bashkë, se keni ndarë bashkë gjithçka, ti besoj e ke kuptuar si mashkull që ndoshta ajo nuk të donte, nuk të dashuronte, dhe ka nisur këto lidhjet e tjera, nuk është normale, gjitha kjo që ka ndodhë familjen tuaj, një nën që të largohet dhe të lërë fëmijet, nuk është normale, por unë nuk i di kushtet dhe rrethanat e saj, dua të lidhen pas pak me të në telefon. Nuk kipte arsye. Prandaj të pyeta pak më parë, a kishe folur ndonjëherë ti me Esmën, si burri me gruan që të mira dhe të këshia ti ndajnë bashkë, flasin me njëri tjetrin? Po, nuk kipte arsye kështu domethënë që kishe lidhje tjetra apo jo. Kështu si kipte arsye. Rrinte një domethënë si gjithmonë. E qartë, ajo nuk do të tregonte ty. Nuk kipte arsye. Por në momentin që ti e kapje dhe i zbuloje të gjitha këto, ti nuk mora asnjë guximi të flisje? Sepse ti po më tregon që disa herë e ke kuptuar, ke arritur ta kapur që ajo shkonte me një tjetër mashkull. Jo shkonte, fliste. Fliste. Nuk mund të shkonde, asë s'kishe ku takohesh. E qartë, por ajo u largua nga shtëpia dhe e priti pas një makinë. Pra shkoj me një tjetër, iku u largua, e kam fjallën shkoj u dhëtuan bashkë. Dhe ti, kur ajo është këtyrë në shtëpi, nuk e ke marrë një guximin, pavarësisht se e ke falur, por... Për të pjutur e kam pjutur ere dytë me ke ike, sepse ere në parë u ditë me ke ike. U zbulua e me i personit, me targë makine me gjitha. Ere dytë e kam pjutur, më thot me asnjë do vinja shpitimi ose do shkoja në polici. E qartë. Se më ka shkruajtë vetë që o ajde merë ose do shkoja në polici. Më thot e kam vatër e kam marrë vetë unë. Qa pëndje i gjetë atëre? E kam gjetë në urët, po kër më kam marrë këshu në kamër, ka qenë rrugë e Kuqovës, vinde nga Kuqova për në urët. Ishte e vetëme? E vetëme, e vetëme. Pra mund të qenë e vetëme mas një person? A ty ishe vetëme, po si ka qenë gjendja e saj psikologjike? Se ndoshta mund të ketë probleme psikologjike dhe ndërkohë ne këtu po flasim për një tradhti sikur që s'mund të ketë ndodhur asnjëherë tradhtia. Tash i tradhti ka bërë ajo, normale për disa iku. Tani është me tjetër person, ti e ke bërë faktike. Po, është faktike ajo. E qartë. Tash i qon. Ajo u kthye nga Tirana, e lan bisedën bashkë, u kthye nga Tirana dhe këtë gjë e zbuloi të gjithë vajza e madhe. Po, vajza. Kjo është akoma më e rëndë. Vajza e madhe e kishte zbuluar gjithse isha unë në kurbet. Isha jashtë shtetit dhe e zbulon e kishte parë me këtë person fliste, edhe në kamër. Gjatkohës që nëna ishte në shtëpi dhe komunikonte me këtë person. Ai e kishte adresën aty Alex Elbasan, domethënë Fallco, që s'kishte as foto as gjë dhe ishte shumë e vështirë ta gjenje. Po vajza në anë të fotos, në anë të facës që e kishte parë,
Që kishte parë imazhin e tij në përmjet videove? E, në kamër, edhe ai e gënjende këta, jo kam shtëpi në Itali, jo kam shtëpi këtu, jo. Ai shikosh foto tu, ku jeton ai, thyet këput tangu zinxhirat. Aq fshat i keq është. Nuk futesh dot. Sepse un kam qenë. Edhe... Të vajtë të shtëpi e ti? Jo të shtëpia, jo, jam interesuar. Sepse ja ti thoshte ku më ke çur vajzën. E kupton? Isha i detyruar ta kërkonja, se un kam vajtur në polici që kam bërë denoncimin, nuk s'ma kanë marrë parasysh denoncimin, sepse është 25 vjeçë. Është rritur moshmadhore. Është moshmadhore. Ndërkohë, në momentin që vajza ti tregoi të gjitha këto. Vajza pa fotot, që ai kishte, do të them, Facebook dhe falso edhe Facebookun e tij. Doli aty Facebook Alger Tashi, ajo pa foto, babi qy është, po thashë s'ka asnjë lidhje qy me këtë. Babi është ky, po them. Se vajza e kishte parë imazhin e tij në video kur fliste me nana. Është ky. Kur e verifikova ai ishte personi. Ajo iku me këtë person, u largua. Dhe çfarë ndodhi më pas? Mas tre ditë gjelem me dy vajzat e vogla të mitura. Mas tre ditës pastaj kontaktoj me të motrën e Greqisë edhe me të vllain. Më thotë që merre dhe bëja për fëmit i vllaj. Ta merrje sërish në shtëpi. Po, bëja për fëmit. I thash po ta bëj nesër, jo të shoqja tyja. Kështu që ishe bën kjo, ti e merr, ke të drejtë thaj, po bëja për fëmit. I thash pa më llogari, me ke iku, nuk e marr. Kto që pastaj fillon ca përplasje kështu. Do të thonë u shkuput komplet ajo, nuk pata me lidhje. Po kur rinte ndërkohë Esma nëna e fëmijëve? Nuk i kërkova fare sa. Ato thashë. A kishit i kontaktin atë kohë me të flisje? Jo, nuk kisha kontakt. Nuk kishe kontakte. Nuk i kërkova as sa pas ngjë fare. Azë, ti vazh mendove ajo iku le të vazhdoi jetën e saj dhe ti do rrisje dy goca, do vazhdoi jetën tënde. Edhe po nuk kisha më asnjë kontakti. Më kam pasur vajzën e vogël, domethënë smur, i kam çuar aber. Jo, na kisha hapur një fëbe që ajo sa. E shikoi unë pashë ishte kjo. S'kishe vend foto, po thjesht kishe vend AE, do të thënë emrat e fëmijëve. Po. Te ka foto. E marr në Messenger ti thosha, ja ku ke vajzën e ke smur. Mos më thosh të nesër që pse s'më thua. Pse nuk e kishe njoftuar, po. Bravo. Nuk më ktheu asnjë përgjigje. Se thjesht nuk i shkruajta, vetëm i rast në Messenger. E qartë, e more. Nuk po. Ajo më bëri blok, edhe unë nuk i shkruajta. Fare. Kam marr hallën e kësajta. Se kisha kontakte me atë. I kam thënë, i çoja ber atyre që... Po me prindrit, prindrit çfarë thoshin, nëna dhe babai? Në momentin që i njoftove që nana thoshte vajza ka ikur. Nana thoshte gjeje vajzën tinë, a vetë ta prum tyja. Këta thoshte vaj, e jema. Kurse ja, ti tha, masi u gjendë, u zbuluati, që ja zbulova dhe unë, ata e dinin, me sa kuptova. Po, që kishte ikur me një tjetër djalë, po. Edhe tha, vajzën ma ke shitur ti, tha. Ta akuzuan ty? Po, po. Pra prindrit e vajzës të esëm, ta akuzuan ty? Babaj. Babaj, babaj, prindrit pra. Ka marr, e kam mbyllur me ata, kam marr të vllan, sepse çanta çupë vogël për t'ja në fakt. Po sigurisht është nëna e tyre. Ne. Ka marr të vllan, i kam thënë, ka thënë babajot kështu kështu. Lara thaj se s'është dhe mirë. Edhe unë nuk e kam zgjatur. Atë mohabet e kam mbyllur. Ndërkohë në momentin që gruaja ti iku nga shtëpia, të la fëmijët, iku me një tjetër person nga zona e Elbasanit, më themos gaboj. Po, po, nga Cikallesh i Elbasanit. Ti shkove ta gjurmoje dhe ta gjeje. Po, gjeta... Ti faktin që nëna të tha, më gjej gocën se ty ta dash. Po. Shkove, morë guximin, shkove deri në atë fshat? Po, po, po syri makina, po ndeshava shtëpi, po nuk hyri makina. Do i vjen në shtëpi dhe do trokisi. Në shtëpi ku jeti drejtën ai? Po, ai ai bëri dhe tjetrën tash. Masi u bashko me gjyq. Ti do vihet i trokisje në derë? Jo në derë, jo, do vihet te kryeplaku fshatit. Po çfarë do i kërkoje nëse e takoje? Nëse e takoje, sa ishi dashuri i gruas si bie, le ta themi. Po, normal ajo. Do i kërkoje. Normal ajo është. Po e keni këtu e keni. Çoja ber familjes pas pa mas ma aguzoj mua. Këtë që do i kërkoje. Çoja ber familjes te andaj që mas ma aguzoj mua. E. Pse pse ma aguzon mua? Kaq. Asnjë gjë tjetër. Po, e kuptoj. Sepse unë i dija të gjitha, atë ishte për çka ishin to për dhunë, për to të tjerat, unë i dija të gjitha. Nuk kishe nevoja, domethënë, të vinde kjo te unë kaq kohë që kërkoj bashkim, domethënë. Biles ka kërkuar, i kam dhe mesazhe këtu. Por ndalemi që ta kuptojmë qartë historinë. Ti shkove deri te fshati ku ishte gruaja me personin në fjalë dhe u ktheve. Si vazhdoi më pas historia? Esma qëndroi me atë? Pastaj fillova kontaktet me këtë. Me Esmën. E hapi një FB tjetër siç e ke atë. Me nënën e fëmijëve, po. Fillove kontaktet për çfarë? Ta informoje për fëmijët apo? Jo. Më bie ftesë dhe më shkruan që mua. Po. Më thotë që jam një vajzë nga Korça. Unë pas ditë lindjen i thash, ti je filanga dhe... Si, gruaja po të shkruan dhe se ju po, si një divorcuar. Po, kjo, gruja. Po bënd të lojra me ty në Facebook. E, thash, më thash që jam një vajzë nga Korça. Kur rinë Korça, thash, të pazar i ri. Korça një pazar ka, thash, s'ka dy. E para, e dyta, ti je filanga, thash, të më se dritë thkot. Fol shqip, qa ke, qa kërkon. E kupton. Mas një jave më thapas, e unë jam filanga.
Po. Do ta kan folur. Kërkonte pastaj që të bashkohesh. Llogaritë. Pra Esma të kërkoi që të bashkohesh. Po, gjithë nga fundi i janarit edhe deri në 19 maj që ne jemi bashkuar. Që ka kërkuar sërish të bashkohesh. Nga 19 janari këtij viti deri në 19 maj të këtij viti. Nga fundi maj, fundi janarit ka qenë. Po pakon si ka data, ajo të shlutu që ti të bashkoheshit. Ka kërkuar domosdoshmë. Po gjasaj koha e ku jeton, se janë goxha muaj. Qoja ka jetuar 2 muaj me te, pas e ka jetuar këtu zuri dhe punë. Domethënë te u shkëputu nda nga ai person. Ai iku në Greqi. Qorrin de këtu. Pra, lidhjen bashkë vazhduan apo e kishin lidhjen? E kishin, po pse kërkonte të lidhesh me ty, të rikthesh te ty? S'po e kuptoj. Unë vajta atje, në enda atje, tha se s'kisha ku të vinja, tha se babai s'mqaste. Kështu thoshte kjo, po se di. Se babai më tha që vetë gjete, bëç çfarë duash. E kupton? Edhe s'kisha ku rrinja. E qartë. Këtë përgjigje më dha. Pastaj gjatkohë që të kërkonte që të bashkoheshit bashk, u bashkuat, e fale, prap? Po, u bashkuam në gjyq. I kam thënë pa gjyq nuk të marrë. Më thënë, nëse do të bashkohesh, pra atër fëmive do bashkohesh në gjykat. Po ju nuk ishin ndarë, si u bashkuat? E kësha hapur, e kësha hapur proces. A, ishit proces divorci? Ishit bërë një seancë. E anulluat dhe... Seancë pajtese ishte ajo. Dhe e bë seancën e pajtese. Kur filloj, do të thënë, kërkon pajtese, sepse kishin folur nëpër telefonat. E qartë. E kishim rënë dakord për të pajtuar. Dhe u pajtuat. U pajtuam, nga që data 19 maj. 19 maj që i bie përpara disa javele. Be, po, para një muaj. Ky i dashuri, domethënë personi, ti e pranove dhe ajo erdhi në shtëpi. Po, u bashkua me vajzat. U bashkuat. A mund të di si vazhdoi kjo marrëdhënia juaj? I ke të shkruar, nuk ka asnjë konflikt. I ket përgjigjet nga jo vet, nuk ka asnjë konflikt. Po ju jetoni si burrë grua apo ti respektove vetëm si ishte nëna e fëmijëve? Dhe as kishte ku të flitet dhe ti hapë derën. Normale, përderisa mora si grua respektova. Edhe si nëna fëmijëve, po apo, po dhe si grua. E respektova. Por çfarë komunikuat bashk? Sepse ajo ka qenë 2 muaj me një partner tjetër, ka qenë pa më pas në Tiranë, shumë muaj larg fëmijëve, shumë muaj larg jush. Kur u bë ky ribashkim tani afër? Po, më tha nuk e bëj më kurrë këtë gjë. Përgjigje kësaj. Ti e besove? Po, e besova, normal. Jeta filloi normal. Ka qenë data 19 i pajtimit, në 20 e ka marrë unë këtu në Tiranë. A që janë 21 e dje, 22... Mario, 22 të bëj një pyetje? Po, marrë këta një, në 22 kam prur çupën e malle që i kam bërë ndërhyrjen dhe heqjen e shtizave, se ti kam prur. Po, ndërkohë që regjia vazhdimisht, po, ku jep fotot, po, i pash dhe ato foto ku vajza ka qenë në spital. Po. Ta një si është vajza me shëndet? Ta shi pa fillon për hecën. Dhe më vjen mirë. Po. Që... Edhe biles më dha dhe një, dhe më thanë, mora dhe një frikë, se më thanë që pos beri do të hecjen në regull, po? Më të shkoj edhe në Turqi, që vjen në Turqi kështë e gogja kosta. Më dhanë dhe një shumë, për prapë do doli mirë, e falenderoj doktorin, dhe më thënë që më vjen mirë që gocat pak të nuk ka probleme dhe po riparohet pjesa e këmbës ku ka pasur dëmtimi. Ndërko ti e more nërën e tyre në fëmi, por ajo me vajza, si sillej? Të voglën e manda afur, të madhen se rrinë largë. Të voglën e manda afur, të madhen se rrinë qik largë. Kjo. Nejse. Mario, në momentin që ti e pranove ta fali dhe është drejta jote, normalisht, jo një herë për 30 herë ta falësh, është drejta jote të vendosësh ti për jetën tënde me këtë do të vazhdosh jetesën, por në momentin që ti e fale për herë të 5-ta të 6-të, nuk e di, e bëre se e dashuroje apo thjesht fakti? Normal që e donja, sepse për mos e donja nuk bëhesh ajo. Vazhdon sot e kësaj dite ta duash nënën e fëmijëve? Jo, ajo unë në radhë para respektoj si nënën e fëmijëve. Dhe më vjen mirë që i dëgjoj këto fjalë nga një mashkull shqiptar. Po, por gjithçka që më këtë bëra ajo. Ajo kërkon, i ke mesazhe tu tash, s'kam gjysmëore që kam folur, edhe thotë çfarë do bësh për mua, thotë. Ai the që të shkojnë në studio televizive? Jo, si thash gjë, thash do të marrë dikush telefonin. E ke njoftuar që dikush ta marrin telefon? Po, ajo ka një frikë se masa qellon me vllan apo me të dashurin atij, ajo kërkon që ta therrasësh në polici. Edhe atje ta hapi versionin ajo, edhe ata kërkon ta denoncoj ajo. Atëherë më jep numrin. Dhe unë do ta marr tani në këtë moment. E ke numrin celular? Po e kam, unë flas. Vetëm do ma japësh. Po varet me këtë do jetë ajo, do flasi dot apo jo? Mund ta marrim nga telefoni jot? Ti e merr në celular apo në Messenger? Jo, unë flas vetëm në. Do ta marrim nga Messenger jot atëherë, se unë nuk e kam. Ti mund t'i çosh një SMS atë. Të lutem, ma jep Messengerin, nuk do lexoj asnjë bisedë. Jo, jo, lexoj. Jo, nuk më intereson të lexoj. Unë thjesht do t'i bie në këtë moment. Sa është në linjë? Është e ka të mbytur. Nuk është në linjë. Nuk është në linjë. Ti mund t'i çosh një SMS në telefon, po varet kush e ka telefonin në dorë. Por unë nuk e kam në Facebook, kështu që unë do t'i shkruaj. Do t'i shkruaj një përshëndetje. Me shpresën që ajo e lexoj
dhe do ma hapi. Është shumë e rëndësishme të di që në momentin që ti e fale për të vazhduar pjesën e historisë, të lutem mbaje telefonin dhe në momentin që do të vi përgjigja, më njofto, jemi në këtë transmitim live për ta marrë Esmën këtë 25 vjeçare pikërisht në një lidhje telefonike, nuk i dim kushtet në të cilat ajo jeton, por ajo ditët e fundit ka kontakte me bashkëshortin, pra me babain e dy fëmijëve të saj ku i kërkon ndihmë dhe kërkon ndihmën e policisë. Përsa ajo mund të mbahet peng, ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur me jetën e 25 vjeçares, regjia në këtë moment të më ndihmoj edhe një herë me fotot e Esma Xhelos. Është 25 vjeç, vendlindja Mallakastër, e martuar prej vitit 2016 në Berat me Mario Xhelon, 37 vjeçari, babai i dy vajzave të mitura, ndodhet me mua në studio, ku po marrëfen mes ditën e sot me gjithë këtë histori. Në fakt, e ka falur disa herë bashkëshorten për tradhti, e ka bërë shpirt të dashurisë që ka ndaj saj, por edhe të dy vajzave, ndërkohë kërkon ndihmën e studios së emisionit Pajgjurm për t'u lidhur live me Esmën dhe uroj dhe shpresoj që ajo të hyjë online pikërisht në Messenger dhe të na kontaktojë. Ndërkohë ajo të kërkoi që të kthehet, që të kuptojmë qartë historinë. Çfarë ndodhi? Ti e pranove në shtëpi dhe e fale, po? Po, me vendim gjykate me tëra, duke e pyetur trupin gjykues. Po. Ja dakord jam, tha. Dua të kthehem te familja. I ka thënë dhe këtë, unë me zor s'ma do të gruan time, jo të më burrin tani ose tyja. Trupi gjykues. Jo s'po them me zor, tha ajo. Edhe unë po të njëjtën version dash. Tashi e ka marr ditën në shtun, ditën e diel të hanën kanë për vajzën tuaj. Flasin për fundin e majtë të fundit. Po, fundi tash. Të hanën kanë për vajzën, i kanë bërë ndërhyrjen, kanë mendur një ditë aty domethënë, e kanë nxjerr, ndoli me sukses ndërhyrja. Po. Ditën e mart, mas dite, kanë pasur një telefonat nga punojës i policisë Elbasan. Mos më thuaj që gruaja iku prapë atë ditë. Jo, si ku atë ditë ajo? Po. Edhe kanë pasur një telefonat nga punojës i policisë Elbasan. Dhe më kërkoj emër mi emër të dhenat, i thash, që pun këti me mua? Qëteti nga Elbasani më telefonon mua. Po? Edhe, kur unë s'kam asidoj lidhje me drejtësin shqiptare, unë jam punën time. Por qëfar ju kështë e marë? Më kërkon dhe e sabë do më thënë që ti bashketon me një vajzë në shpi. Ky, punën si policisë. Kërkoj është e gruaja jote? Po, e kam shpjeguar, unë jam sot e 8 vjetë i kam thënë i martuar, me celibrim. Po jeni sigur që ka qenë punën si policia i që ka telefonuar? E kam në unik të une. Pa ke verifikuar që ai mund tjetë punojës policie, se mund tjetë... Një sekundë. Edhe i kam thënë, jam prej 8 vjetës i martur, jam prindër në atë parë, jam babaj dy vajzave. Këta e kam marrë me vendim gjykate, nuk e kam marrë me zorë, që po thua ti? Qo, gruaja nuk përjetë në shpi me vendim gjykate, që mos të shprehemi kështu. Dy njerë si jetojnë bashkë se duhen dhe dashurojnë njëri tjetërin dhe duan të kryojnë një familje. Por nuk vendosë gjykata që ti do të amarsh për grua këtë dhe pasë sielës në shpi. Jo, e pyti... E qartë, ti i tregove që ishe i martuar zyrtarish, kështë e celebrime, e kuptoj qartë. A, shute... Por qëfar kërkon dhe kjo person? A i më kërkon dhe mua ku e ke martë i atë. Denoncimin e kështë e berë kjo, Algjer Tashi. U jam e sigur që nuk ka qenë policia. Jam e sigur që nuk ka qenë policia Elbasani dhe nuk e dim kush person mund të fshihet pas ati numar. Por ndalemi të Esma, sepse nuk kemi shumë minuta. E ta marrë punën e policisë. Po? Mas dy orës, sepse u bërra dhe konflikte me te, sepse i thoshe që i ke gogja probleme në polici. Së qa probleme është kishe që unë se di. Po? Thoshte ej. Ne, se jam marrë telefonin, sepse më kërkoj, sepse më tha më nëzirë atë, tha se të bje komisaratin e Beratit, tha dhe të marrë me shjelë ma atë. I kërkoj kësajta e sapë. Po t'i kërëm prej një mashtrimi. Po. Se nuk e besoj që ka qenë policia, të sidhët policia në të lojforme. Nuk e di që ka qenë. Pra një person që të tha jam polis, të kërkoj gruan, ti ja dhe në telefon gruan. E qëfar i tha Esmës? Edhe i tha ti që ti ke gogja probleme, tha. Edhe ku t'ka marrë që i tha, te motra, tha, për në gjukat. Po i kërkon dhe logari. Edhe që po thoshe me matrën s'ke një punja, ka marrë telefonin. A ti te i kanë thënë, nëse do, ti i kshkon gjukat, be ankes. Vi unë përgjigje ma tje. Edhe ja kanë bjullur. Mas dy orës pasaj më merë inspektori i zonës tonë. Po? Më thot, janë filani, më kanë telefonuar sot në sala operative Elbasan, thot. Më duke të abicë me gjithë kjo histori, po? Më kanë telefonuar gjatë tja, thot edhe. Si ke, jo, duat thot flasë me Esman. Po ju e verifikuat që këtë telefonat e dytë ishte po policia e Beratit? Një sekundë. I thash po, thash flasësh, sepse më dha emër mi emër dhe mas emërit a i është, të më thash. Po, e një, se njëni nga Berati, e qartë. Edhe, foli, i tha, kesh qëtësime aty, thë ndaj dhurës, jo, për të sa kam marrë duhtu, tha, kaj dit që i kam, tha, jam shumë mirë, nuk kam e shqëtësim. I tha, kjo vetë. Po? Doj që i të vi policia e shtetit ndim, tha, po për qa do vini, tha, që, unë nuk kam e, jo do vim, tha, i. Miri, tha, që, e mbjulli, po këta, tha, mua, për qa do vini. E kam marrë unë, are, bledi, tha, shu se bledi, që.
Përse do vini? Aja djove, po, thaj. Ka në shqetësim, jo. Ashtu më shqeroj ata kusht ka marrë gjanë, e të rinë ratë pun tyre. Kaq, në regull, nuk pata shqetësime. Mitë mesme në orën 9, më merë për prapë ky, më thotë që merë bashortën dhe do shumë paracitës në komisariatët, se ka një shqerim shefi i policisë. Që që shqerimi kishe kjo shefi, mëse di. I thash, po ca shqerimi ka kjo? Të shqerona i tha, nuk është unë. Nise, sa ditë kanë qenë aty në fshatin tonë, kanë qenë dy vdekje. Unë isha në prato vdekje dhe u këtheva në shpi, rreth orës në ndë i qerek, shu jemi njësur për në polici. Na u qep dhe vajza kjo që i ka me gjeshtu. Po? Na u qep për të hardhën. E morëm, se një shqerim. Që fa ndodhin polici? Vajtë më atia, shikon makinën kjo, ja që e ka bërë dënëncimi, thotë. Se pa makinën kjo. Po? Po kush ishte i përso? Ky pra Algertash, i dashuri. I dashuri gruas? Po, vend i beja mund dënëncim tita. Të bëri kjo ty? Më bëri kjo mua pas i loj drejte. Po? Ta shi në letra thot tjetër. Edhe shkojmë atje, del shefi. Ta shumë kush më kërkon këtu mua? Ja, ka një di këtu, thot asë njeri, thot. Ky. Aja makinë, thot, në qa do atje? Pse që më ka me makinë, në më thaj, makinë është batë, thaj, di unë ku shashe. Por që fa ndodhi, me të rëgam? E kuptan. Hullum një pak tu, thaj, u hullum. Na futi me një dhamë, shu, u hullum. Sa në zorja te që ja futi me një dhamë tjetër, në mështë ishte aty, ku diu, qa beri. Marin bashkëshorten. E marin në pyetje, qa i bejnë atia. E kuptan. Del qëmë fusin mua. Më thot, si ke punë, thashu, shumë mirë. Po ti kishe mirë, tha nuk do vinje këtu ti. Por e thash, ti qa pa fletë? Sepse unë e ka marë, thash, gjithë nga gjukata, kemi qenë dakord e ka marë. Beri qa beri unë atë libër, thash, unë e kam edhe poshtë. Aji kishe një libër vetë ati, e mori atë libër, unë kam librin tim tu, thaj. Po? Por e ti, mire ke, thash, unë librin të ndë. A ti kuptova unë që ishe kurth, edhe nuk fola. Edhe këtë kurth e kishte bërë kush? Shefi policisë, me gjithste, personin. Po më duket pak e habiç me gjitha kjo, por më lejo të lutem Mario, më lejo të kaloj pak në reklama, sepse ka ardhë momenti më njofton regjia që du të kaloj në reklama dhe rikthehemi në pjesën e dytë, ndërkohë zgjidhni telefonin, mbajeni në dorë gjatë kohës që do jemi bashkë në transmetim, sepse Esma mund të na shkruaj. Ti ke folur vetëm përpara gjysmore me nënën e dy vajzave, ajo ndodhet këtu në Tiranë dhe kërkon që të bëj një denoncim në polici, po për çfarë? Ta bësh ti për çfarë? Kundra atit personit që ja mban, që ja ka marrë. Pse ajo mbahet me dhunë, me nënti, me zorë? Nuk e di. Por çfarë të ka shprehur vetë? Ajo thot, denoncoh këta, thot që të vi unë dhe familja. Po pse ta denoncosh ti, personin që ajo e ka të dashur dhe jeton me atë? Se di këte. E kja ke bërë këtë pyetje? Pse du ta bësh ti të denoncim? Nuk e di, a ndoshta nuk e lejojnë dhe familjarët, nuk e di këte. Mirë, vetëm pas pak, reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miqë dhe ndërkohë që Mario ishim gjatë kohës së reklamave ka arritur që të gjejë një numër celulari të Esmës, nuk do ma bësh publike. Më mungojnë dy shifra të numrit, do ma japësh me shpresën që ajo do më marri. Jam pikërisht këtu. Tre shifrat e fundit. Ku jemi? 507. Jo, jam me zët lartë. Që mos ta japim transmetim dhe unë do të tentoj me ditën e sotme që Esma Xhelo 25 vjeçaren ta marr në telefon. Ndërkohë e lam bisedën pikërisht në pjesën e parë, momenti që ishte në polici dhe denoncimin e kishte bërë i dashuri gruas ndaj teje, për çfarë? Që ti e kishe dhunuar, e kishe bërë, për çfarë ishte kjo? Jo, e ka marr me zor. E kishe marr me zor me dhunë. Po vetë Esma çfarë deklaroi në polici? Nuk e di, keni të shkruar, thotë më detyruan, thotë që folashu. Çfarë ka folur ndërkohë? Se di, sisha, nuk më pyeti një fare mu. Unë nuk jam pyetur fare. Unë kam vënë. Nuk e nxjerrin pak ato mesazhet, ndërkohë regjia i lutem, por ti vetë Esma çfarë të tha? Të tha më pas çfarë kishte deklaruar në polici, pra ndoshta Esma të ka denoncuar, të ka thënë që më mban me zor, me dhunë, ushtron në... Nuk e di, tha fola detyruar. I ke aty të shkruara. Nuk është nevojë të flasim fare. Po çfarë ndodhi pasi? Masi, mos sa mua as më pyetën fare, kanë dolët nga policia. Jo, nuk dola, unë gati 8 orë dia. Në 8 orë në polici. Në 9:04 kanë dhënë në policia. Ja, atëre. Më detyruan thotë. Ja. Nëse do iki bëj një denoncim në polici. Ok, por atë do e fus në burg, thoj ti. Esma, do të bashkohemi për çupën. Pra, të kërkon ende që ti të bashkohesh. Po, ja, i ketë gjitha, ja. Stopojeni pak regjia, lutem, që ti kem të qarta dhe ti lexoj. Nëse do iki bëj një denoncim në polici. Okej, thoj ti, por atë do e fus në burg. Okej, thot ajo. Do e mbash fjalën? Për çfarë e pyet këtu do e mbash fjalën? Ta denoncoj edhe ajo vetë personin.
Për këtë i them që do të bashkë. Dhe ajo të prapë në shtëpi tek familja saj. Po, e, për këtë. Pra ti kërkon në një farë mënyrë ka ardhur në të studio jo vetëm të denoncosh çfarë të ka ndodhur, po, por që edhe Esmën ta rikthesh në familje tek fëmijët. Unë me zor nuk e marr, po ajo ta bëj vetë për fëmijët e saj. A e kërkon këtë gjë Esma që të rikthehet te familja? Po e kërkon ajo, të jap të gjithë tjerat. Ndërkohë që regjia i kaloi mesazhet e tjera, komunikimet që ka pasur. Ja ku e ke? Ja. Ajo të pyet, çfarë po bën? Po. Do bashkohemi për çupën apo jo? Esma më vjen keq, i thoj ti, po pse ma bëre këtë gjë? Kush të detyroi ty që më bëre këtë gjë? Pse i le vajzat prapë jetime? Më detyruan, thot ajo, këtë gjë ta bëja. O zemër fol, kush të detyroi ty? Pra, këto janë komunikimet që ti ke pasur. Le të vazhdojmë për t'i lexuar këto mesazhe. Komunikimi mes dy partnerëve, të cilët sot nuk janë bashk. Nëse do iki bëj denoncim polici. Këtë janë zori njëri. Këtë e lexuam. Por është e qartë, këto mesazhe. Ka të tjera akoma. E qartë, por do t'i bëj gati regjia të gjitha mesazhet, por nga këto mesazhe duke qartë që ajo kërkon të rikthehesh sërish tek ty. Ti i gatshëm ta falësh. Për fëmijët po. Dhe ta rikthesh në shtëpi. Por pse ajo nuk vjen vetë në shtëpi? Ajo jeton ka këtu në Tiranë. Pse nuk i hipën autobusit vinë në Berat? Lind pyetja. Nuk e di çfarë frikë ka. Na kush ka frikë që të vi? Jo nga mua, se nga mua s'ka frikë. Po? Po? Se nga kush ka se di. Këtë nuk e di. Por kur ti flet dhe komunikon, nuk i thuaj kush është personi që të ban peng, sepse nuk e dim kushtet në cilat ajo jeton dhe ti i di të gjitha këto gjëra. Ajo thot, shko në polici, bëj denoncimin, më thërrisni... Denoncim për çfarë do shkosh polici? Më thërrit mua atia, thot, ase i bëj unë denoncim për sektia. E kupton? Ju nga informacionet që keni, se më duket pak historie çuditshme, Mario, nga informacionet që keni, me kë jeton sot Esma? Thot që jetoj, juaj. Thot që jetoj me vllahën dhe me motrën. Kështu thot, unë... Po ti, a ke kontakt me ishkunatin dhe kunatën tënde? Jo, nuk kam folur tash. Pse nuk mund t'i marrësh ata në telefonit? Ditët që kemi qenë bashkë, kam folur me ata. Ditët që kemi qenë. Tash jo. Por kur ajo jeton me vllajin dhe me motrën, pse nuk kthehet në shtëpi? Nuk... Ti ja ke hapur derën, ti e pranon, e ke falur. Po, nuk pse kontakt... do të shkosh ti në polici? Nuk kontaktoj sepse mund të më thotë më bëri presion. E kupton se ma thanë dhe janë përpara na ke bërë presion. Që unë s'i kam bërë fare presion këtyre. Për ta kuptuar qartë të histori, numrin që ti më dhe, unë do e marrë, do tentoj ta marrë Esmën. A do flasi dot apo jo? Nuk e di, unë do provoj nga cilëtari im. Mirë, është i qosh një SMS. Do ishte mirë të qoha më SMS, por nuk kam kohë televizive, për t'i quar një SMS dhe për ta pritur përgjigjen e saj. Po tentoj ta marrë në telefon, ti e ke njoftuar, i ke thënë që dikush do të marri. Dikush do të marri. Çfarë të tha kur i the? Se besoj ke pasur fjalën për mua. E ke këtu. Çfarë të tha? Më tha okay. Ndërkohë që po bie Zilja, dhe unë uroj dhe shpresoj të lidhe me 25 vjeçaren Esma Xhelo. Një histori pak sa e çuditshme mes ditën e sotme nga çifti Xhelo, Mario, babai i dy fëmijëve, që ka sjellë jetë së bashku me Esmën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Flas me Esma Xhelo? Po, ju kush jeni? Unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni pa gjurmë në televizionin Report TV. Po. Jam në studio me babain e fëmijëve të tu, me Marion. Po. Ndërkoj që Mario ka ardhur të studio dhe po më ka rëfyër historinë e familjes së ti, probleme dhe konflikte që ka pasur me ty. Ju sot jetoni të ndarë? Po, Odeta Dume, e normal që jemi të ndarë, prej dhunës ka marrur dëmbrojtje në gjykatë e rrezikut gjyqësor Berat. Dhe jemi në një, më kanë thënë që në bakë dhe janë në një proces divorci. Unë për momentin jetoj në Tiranë, punoj në Tiranë, janë në lagjën e Astirit. E qartë, pra ju nuk jeni e humbur, unë e kuptoj këtë gjë. Ndërko ju më tërgoni që Mario ka ushtruar dhunë nda jush. Po, në përgjithi ke dëshmitar policin e zonës të... Po, o Mario ka ndodhur këtë gjë? Po, ka ushtruar dhunë dhe... Po, jo, dhe sa dhunë ka tërgoj direkt, ta man nga policia gjyqësore e Beratit, urdhë mbrojtje që më ka dhënë policia e shtetit. Pra ti e pa isur dhe më urdhë mbrojtje? Sepse Mario realisht këtu në këtë studio erdhi dhe tregoi që nuk ka ushtruar dhunë, por ju jeni larguar duke e tradhtuar Marion. Duke jam shoqita Deta, jam nëna e dy fëmijëve dhe unë me nivën e shpirtit do luftoj që fëmijët të jenë në krahët e mi, unë kam thënë në çdo gjë që kam vajtur. Tani për momentin më kanë thënë që fëmijët pa proces divorci nuk i merr dot, do hapin proces divorci dhe fëmijët do të kalojnë ty. E qartë, unë ledova disa mesaje, Esma. Nuk jesë në vetë,
Po pa tjetër që jam nën, pa tjetër që jam nën. Kam jetuar 7 vite me Mario Gjelo dhe na ju martes kanë ardhur 2 vajza. Nga dhe ku kam lidhë vajzën e parë, kam pjeduar këto problemet familjare. Esma, Esma, ndoshta ka ekzistuar dhuna në familje, unë nuk arri do të verifikoj në këto momente në këtë transmetim të live. Mario e mohon, ti ndërkohë më thuaj që janë pajisur me urdhën mbrojtje. Unë lexova disa mesazhe që Mario na i vuri në dispozicion. Në ato mesazhe u kuptua që ti ishe larguar nga shtëpia dhe kërkoje që të riktheshe dhe të bashkoheshit për hir të vajzave. Ajo ishte vajza 4 ditë, një kënd gjithë dhot. Andaj, tu nuk e mohoj se... Esma, unë nuk jam askushi të të paragjykoj çfarë ke bërë ti me jetën tënde. Dhe nuk më intereson fare kjo pjesë, Esma, kush është jeta jote. Unë dua të flas dhe të kuptoj qartë historinë. Kam shumë respekt, por nuk lejohet të transferon ato budallike sepse Mario e di shumë mirë nëse e shikon baba im, aty direkt i bën denoncë. Sepse vajza nuk është e humbur, sot e ka marru nga policia. Jo, ai nuk ka ardhur të kërkoj që i e humbur. Edhe ti nuk je e humbur, sepse Mario që në minutat e para të transmetimit më korrigjoi dhe më tha, nuk është e humbur. Ai jeton në Astir, unë kam një numër kontakti dhe flas me atë. Mario këtu ka ardhur, ka denoncuar dhe ka rrëthyer jetën e tij familjare dhe kërkon që ti të rikthesh tek dy vajzat. Ndërkohë nga ty po mësoj një tjetër version. Odeta Dume, nëse do, lasim të jap numrin e Julian Sadiku që më ka pajisur me urdhër mbrojtje. Esma, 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 unë e kuptoj që ti që nge dhunuar dhe që nge pajisur me urdhër mbrojtje. Ndërko, këto dokumenta unë nuk i kam për t'i vërtetuar. Unë kam lexuar disa mesazhe që ti ke kërkuar të kthehesh. A dëshiron ti të rikthehesh tek Mario? Këtë, kjo është pyetja që po të bëj. O, Beta, si më siguron mua ti? Se ti e një nën vend, kur e në një familje i në dënuar, si më siguron ti me jetën, kur unë jam 25 vjetë. Jo, nuk të siguroj asgjë për këtë pjesë. Asë nuk të siguroj asgjë për këtë pjesë dhe unë nuk e di nëse ti ke një urdhër mbrojtje dhe unë nuk e di nëse ai Mario që kam përballë të ka dhunuar. Kështu që unë nuk të siguroj asgjë për këtë pjesë. Por në bazë të gjërave që unë kam, në bazë të gjërave... Ta hem direkt edhe ta shokosh. Pra ti nuk thesh më te Mario? Nuk kam siguri, Odeta, më vjen shumë keq. Mario, vajzat po, do i marrë dhe nuk i lësh. Nuk ka shanse që fëmijët unë gjallati sepse nuk ka shanse të dhe fëmijë i kam rritur unë dhe do i marrë. Dhe gjukata në fakt ajo që do vendosi se kush do e fitoj kujdestarinë e dy fëmijëve dhe babai ndoshta mund të ketë të drejtën e takimit. E, atë që do vendosë gjykata, detyrim ushqimor dhe të tjera kushte. Mario, po historia që ka ndryshe, ka foto, ka foto, ka qenë në spital, ja, nuk do nxjerr. Ja, ja, kemi. Ka foto, ja, ka qenë. Flasësh, apo një sekond, Esma, Mario i mohon të gjitha. Pra, nëna është interesuar që ti takoj vajza dhe ti nuk e ke lënë. E kam njoftuar unë dhe unë. Ti vjen te vajza, e kam njoftuar unë vet. Kam bajtu në spitalin e pramë, datër bajzatam Mario, nuk kam zirë jasë. E dashur Esma, Esma, të lutem, sepse në këtë transmetim mu thaj që ti e larguar me një tjetër person, gjatë kohës që ishe martuar që e gjetur një tjetër partner. E larguar disa herë nga shtëpia dhe i rikthyer dhe Mario të ka falur. Të lutem, sepse unë nuk dua që në të studio televizive njerëzit për hakmarje të vinë dhe të nxjerrin vrerë. Unë nuk e di historinë e çiftit tuaj. Ju a keni nisur një tjetër lidhje dhe me Mario i keni dhënë fund? Po, kam nisur akoma dhe me atë jam në dalje, do të po jeton me vllajt. Ka marrë një shtëpi në lagjën e Astirit, punoj të Big Marketi dhe jeton me vllajt në momentin atë. Po ka ndodhur tradhia, Esma, nuk të paraqykoj po tradhia pas ka ndodhur kur ju keni qenë në çift. Me datë, me orë. Jo, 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 ka shumë gabim, Mario ka nivun, jam larguar nga majtë e banesa e ka pajtëri, Mario dhe të plakë drejt për drejt se nuk është fëmijë. Po Mario në të momente po më tregon një foto të publikuar në Facebook me një datë, një muaj, një vit, ku ti ke qenë në shtëpinë e Marios. Po, Mario, po vete, kam pasë më shumë, ato i ka bërë Mario dhe më kanë atë dhe muaj, kam atë dhe politikë. Më tullesh, Mario. Po, i gjitha të, Mario ka në në shumë dhe anë të njëta nuk duhet i të aprojt e së matë asë në 100 metrë. Tani, Mario, zoti Mario më bënë më tonë të një studio televizive. Po, jemi në transmetim. Ndërko, Mario, historia si pas Esmës është ndryshe, ajo i ka dhënë fund dhe pret që gjukata të vendosi kush do marri kujdestarinë e fëmijëve.
Pra ajo nuk do të kthehet më tek ty. Unë nuk erdha të kërkoj atë më sakt. Unë kam ardhur të denoncoj policat që më kanë detyruar të paraqitem në polici. Po në polici, nëse të drejtë policia, e ke të drejtë të shkosh. Edhe me të drejtë shkon kë x person, më denoncon mua pasi x person. Alger Tashi pasi dhe lidhje. Çfarë do qyj me mua? Unë këtë kërkoj. Pse është denoncuar nga partneri jot i ri Esma, pikërisht Mario? Denoncimi në Odeta Dume e ka bërë vllai im. E lërë të farë të pip, zoti Mario, duhet t'i plasim gjërat i thuaj Mario, sepse nëse Mario, do të përdojnë në vlajot në Elbasan. Në unë dhe vizë dhe me foto dhe me të gjitha, por i thuaj Mario, pak më qetë dhe pak më butë, sepse jemi në një pjesë shumë të rritur dhe duhet t'i plasim gjërat pak njështë. Esma, brënda mundësive, a mundesh ti të vish afër ambienteve, jemi shumë afër, le themi me ambientet e reportit, për të folur bashk edhe nga afër? Po, por në një studio televizive nuk mund të dalu, se më shohin. Dhe tani unë... Gjithsesi mua më vjen keq, ndoshta imazhin tënd ne mund ta mbulojmë, por emri mbi emri, historia juaj fatkeqësisht u bë publike. Po. Kështu që ne mund të mbulojmë imazhin tuaj. Dua të flas me ty nga afër, që jam bërë me numër dhe mbrojtje, por nëse mundem tani, po nisem dhe po vi drejt juash. Patjetër, dhe ne do flasim këtu nga afër së bashku. Po, faleminderit. Të falenderoj, Esma. Miru pafshim. Ajo, thot vllaj, po Mario. Që ne vllaj asajt në Elbasan? Po, ne nuk mund t'i kërkojmë logari njerëzit, sepse jo, shkojnë në Elbasan, apo në Fuks, apo në Dibër. Njerëzit janë të lirë të shkojnë ku të duan, ti nuk mund t'i kërkosh logari i shkunati pse shkove atje. Po, nuk e ka bërë ai denoncimin. Mario, denoncimin e ka bërë ky. Esma, tërgoj që është pajisur me urdhën mbrojtje. Po, është pa drejtë urdhën mbrojtjes. Po të lezosh mesajet, është pa drejt, e pranon vetë. Është pa drejt. Asë dhunë, asë dhunë. Do shta përshka këtë trahtis që ti ke zbuluar, gjërave një rritime si për mund ta kesh goditur dhe ka ushtruar dhunë dhe isaj. Jo, farë. Sepse gjukata nuk të pajis kot me urdhën mbrojtje në momenti që nuk ka egzistuar dhuna. Një sekund, jam së rritur në policit kërkon shefi një sqerim. Ka një sqerim shefi. Kam vatur në policit nuk më është dhënë asë një loj informacioni. Ti diltej, ti këtej, kaq. Ajo, për pak minuta, le të themi, do vi në ambjendet e reportit. Ju jeni gatshëm të përballeni? Jam, se që kam më të. Pra, do qëndrosh këtu në ambjendet e report të dhe, dhe të flasim për të gjetur gjuhën e përbashkët, dhe nëse ajo i ka dhënë fund kësaj martese, ju du të vazhdoni jetën tuaj, ajo jetën e saj, dhe ajo që u lidh, janë dy vajzat. Po, shumë e rëndësishme të prindëroni për dy vajzat, për posë çfarë ka ndodhur me ju të dy. Së njëherë të rriturit hakmerre me njëri tjetri dhe viktima vëjtë njët. Nuk për bëjë farë hakmarje. Nuk për bëjë asilë hakmarje. Logarit faljen që nga më berun. Qa hakmarje? Ku dalu me hakmarje? Me asit sep. Për nëse ti ke ushtruar dhunë dhe gjukata e ka faktuar. Ku e faktoj gjukata? Po përderi sa e ka pajisur, gjukata është institucion. Ka dyshim që unë besoj të institucionet e vënditim. Nuk besojt fare. Mario, po shkojmë drejt fundit. Ma më duhet të bëjmë bje. Kede një mesaj aty nuk e di pëse se kanë zirë, që aji i ka thënë asaj që unë dhash lek policave. Kede një mesaj aty. Nuk e di pëse se kanë zirë kjo. Po pak rëndësi, ju keni sjellë shumë mesazhe, ndërkohë që gazetaria ka bërë disa mesazhe për të dhënë ide në komunikimin që keni pasur juve në çift, sepse nuk mund t'i japim gjithë bisedat. Ato janë gjëra dhe intime, Mari, duhet na kuptosh, bisedat që ti ke pasur me nënën e dy fëmijëve dhe jo gjithçka ne mund ta bëjmë publike. Mirë, unë do bëjmë mbylljen, do qëndrojmë bashkë, do shkojmë te zyra ime, të presim Esmën për të folur të tre së bashku, kështu që të falenderoj që të pata në studio. Mirë dashur miq, me historinë e Esma Xhelos, historinë e këtij çifti nga Berati që fatkeqësisht përfundoi jo mirë nga kjo studio televizive, dhe mua vjen keq që çdo ditë më shumë në ambient të Report TV të rinj që vinë dhe trokasin, ku denoncojnë pikërisht të dhunën, që kërkojnë të divorcohen, probleme nga më të ndryshme, më vjen keq që ndodhin këto pikërisht në familjen shqiptare. Ne kemi ardhur në fund, do të takojmë bashkë nesër, mos haroni live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.